Kërcimi për 20 vite ka qenë dashuria ime e parë dhe e vetme. Kam shumë besim tek vetja, kam bërë gjithmonë ato që më ka pëlqyer dhe ja kam dalë mban. Gjëja më e rëndësishme për një grua, pasi të ke zbuluar talentin e saj, është të ketë parokjerin personal. Unë kam një biznes të tërë në shërbim të së bukurës. Nuk besoj që ekziston njeriu ideal, por ashtu si një copë mërmeri që punon dal nga dal. Me dëshirën për ta kthyer një vepër arti, unë kam aftësinë për ta bërë atë për vete.